Një tjetër çështje që duam të diskutojmë bashkë është ligji për amnistinë penale, sikurse e dëgjuam pak më herët ministri i drejtësisë e cilësoi atë si më i miri i bën ndonjëherë në këtë vend. Unë jam thjesht një person që punoj si gazetar në televizion, por ju që e prekni për ditë dhe e keni kaluar ato flet me duar, a është i tillë? A është më i miri? Tani ministri i drejtësisë ka vlerësimin e tij, por të gjithë juristët, por edhe qytetarët mund ta verifikojnë lehtësisht që pothuajse të gjithë draftet e ligjeve për amnistinë kanë qenë të njëjta. Mm-hmm. Pra, nëse do të referohemi para parimeve të përgjithshme, ai është i njëjtë si të gjithë ligjet e tjera të amnistisë të miratuar në Republikën e Shqipërisë. I vetmi ndryshim kanë qenë propozimet që janë bërë nga deputetët e opozitës që janë diskutuar për të bërë përjashtimin për të gjithë ata persona të cilët janë dënuar nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar sipas parashikimeve të nenit 76 dhe janë përjashtuar të gjithë ata persona të dënuar për grup struktura kriminale dhe zyrtarët e lartë të cilët janë dënuar nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Pra, në tërsinë e tij, për nga ana teknike e ndërtimit të ligjit dhe normave që parashikon ai si akt normativ, nuk ka absolutisht asnjë lloj rrisie, pra është një ligj normal, amnistie, ashtu siç kanë qenë të miratuar dhe gjithë ligjet e tjera të amnistisë, vetëm me këto ndryshime të cilat janë propozuar nga deputetët.